Më 50 orë të vitit të kaluar, komunarët patën njoftuar për mbërritjen e bicikletave në Prishtinë. Mirë po së fundmi u leshuan për përdorim, ku gjithsea 110 stacione. Qytetarët thonë se po i përdorin këto bicikleta derisa theksojnë ndikimin pozitiv në shëndet, por edhe shkarkimin e tollovisë në komunikacion. Por qytetarët po kërkojnë më shumë shtigje për bicikleta në kryeqytet. Çdo aktivitet fizik është i mirë, pikërisht për me lon vetura me përdor trafikun urban edhe bicikleta, por tash krahas asaj duhet me përgatitë edhe infrastrukturën. Shumë më mirë me bicikleta, por duhet me posën e shiritin për bicikla. Jo ai më mshkel me kerr kur dalun. Unë kur dal me trotinet me bicikël duhet me hi shirit biciklave. Po s'po kam qare me hi shirit kereve dikun. Do desh ndoshta më të më qenë, po është edhe pak problem për shkak komunikacionit. Duhet me pas ekstra dhenin, ekstra strazën, duhet me pas për shama, kon mirë. Pa ka kushte, sazat e dedikumën për bicikleta nuk janë funksionale. Pra ta rezikohet komësore, rezikohet për automjeteve. Nën kryetari i Prishtinës, Alban Zogaj ka shkruar në rrjetin social lidhur me përdorimin e këtyre bicikletave, ku si pas ti janë mbi 200 ngasës të tyre brenda ditës, kursa aktualisht janë 3.000 përdorues të regjistruar. Zogaj ka falenderuar qytetarët si që ka thënaj për sjelljen shëmbullore dhe për kujdesje ndaj bicikletave, duke kontribuar në ruajtjen e një mjedisi të pastër dhe të sigurt për të gjithë. Komuna e Prishtinës ka njoftuar po ashtu se në kuadër të javës evropiane të mobilitetit, të hënën qytetarët mund të përdorin bicikletat publike pa pagesë gjatë gjithë ditës. Kjo mund të bëhet pas regjistrimit në aplikacionin Next Bike. Po ashtu këtë të hënë qytetarët pa pagesë mund të shfrytëzojnë edhe të gjitha linjat e trafikut urban.